Prokuroria Elbasanit ka përfunduar jetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen për vrasjen e Florian në Florian Lamqes më gjesin e 30 korikut të kaluar në Elbasan. Sokull San Gjaktari, dëndri ishkre bashkjaku të Elbasanit, Qazim Sejdini dhe Adriano Hajdari, do të përbalen me drejtsin me akuzën e vrasjes me dashje e kryer në bashkëpunim. Krimi për të cilin akuzohen dodhi në një lokal ku si pas dëshmive në polici, Tre shokët që ndruan duke konsumuar alkohol deri në oret e para të mëngjesit, por pas një sherri të momentit, arsyen e të cilit as nuk e ka zbardhur, ata përfunduan duke u përleshur me sendet të forta dhe shishe, Florian Lamqe mbeti vdekur në vend, Gjëtë dëshmis në polici, Sokol San tha se gjithë shkak ishte ndodhur në gjendje të dehur dhe ata nuk ishi në gjendje të kujtonin as shkak unë filestar të shërit që përfundoj me vrasje. Ndërsa Madeus Lamqa dhe Mehmet Muqa, mishtë të San Gjaktarit, janë vënda akus për mos kalzim krimi veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës dhe deklarim të rem. Si pas prokuroris, ata tentuan të fshejnë krimin për mes prishjes së provave dhe dëshmisë rem para policisë, Viktima Florian Lam, i njërë dhe me nofkën Flor Chori, ka qeni dënuar me tre vite burg për pengim të drejtsis dhe i hetuar për dy plagosje. Ajo është vëla i, i olti Lam, që si dënuar me 24 vite burg për vrasjen e Almir Canit, pronari një diskoje në gjarje viti 2012. Sokol San Gjaktari është një person i njohur për drejtsin. San Gjaktari është akuzuar se ka kryer një sërve për prashpenale, por gjithmoni ka shpëtuar drejtsis.